Parlamenti Europian ka miratuar një kredit deri në 35 miliard euro për Ukrainën, nga të ardhurat e krijuara nga setet e ngrirja ruse në Bashkimin Europian, me 518 vota pro, 56 kundër dhe 61 abstenime. Parlamenti Europian miratoi ndihmën e re makrofinanciare për të përballuar agresionin e Rusisë. Kjo ndihmë e re për Ukrainën vjen pas angazhimit të vendeve të G7-s të bërë në qershor, të cilët u zotuan se do jepnin deri në 45 miliard euro ndihmë financiare për Ukrainën. Ndihma vjen pas njoftimit të Komisionit Europian në shtator për kredin prej 35 miliard eurosh si pjesë e një plani të G7-s, duke shfrytëzuar rreth 210 miliard euro në asetet e ngrira ruse për të ndihmuar rindërtimin e Ukrainës. Mekanizmi i bashkëpunimit të huaz së Ukrainës është një strukturë e cila është krijuar për t'i vënë në dispozicion Ukrainës të ardhurat nga asetet e ngrira të Bankës Qendrore Ruse, të vendosura në Bashkimin Evropian.